konkret për cilin jemi mbledhur këtu, bëhet fjalë për një tragedi me proporcione pasakonshme. Dhe është për të admiruar edhe kontributi i arbrit edhe gatishmëria e Adeles zonjës, por edhe solidariteti spontan i shumë njerëzve që më njëherë kanë... Dhe padi një reagim që bjetë, shumë njerëz ishin të gatshëm të... Që, me thënë drejtën, është diçka që mund themi pa frikë që shoqëria jone ka. Do me thënë, nuk ka pasur një rast kur tjetë shfaqur nevoja për këtë solidaritet spontan dhe këtë shoqëria jone ka. Është dimension dhe historik solidaritet e shoqërisë shqiptare. Në reagimin e më njëhershëm. Ndërsa, kur vjen puna tek ai solidariteti strukturuar dhe sistematik që është karakteristik e vendeve me shtet shumë solid, këtu ne kemi ato boshllëqet tona. Edhe shteti mos e kemi me xhepa, po mos e kthejmë në... Po. Pra, këtë po them. Domethënë, kur vjen puna tek ai solidariteti sistematik dhe strukturuar, këtu pastaj kemi shumë bëshllëqe. Çfarë mund të bëhet? Është një nga fenomenet që po ndodhin, në fakt të dhe. Çfarë mund të bëjmë me fëmijët që nuk shkollojnë?